Shëndetje, në këtë video të të flasim për ligjin e hukut, fizik në forcën elastike. Pra shprehet në formulën F barabart me K her X. Dërimi zgjat sustën për 10 cm. X barazë me 10 cm. Pra që kjo është X-i, sa e ka zgjat së sustën. Me çfarë force vepron dërimi nëse konstantë janë kurtësisë është 100 N për metër. Pra konstantja ngurtësisë është që këja, pra 100 N thje për meter. Atëherë ne kemi F barabart me 10 cm, në domi me këthy metra. Atëherë kemi 0.01, pra K morën që është, jo kë po x-i, morim që është 0.1 meter. Atër kemi këto. K është 100 N për meter, herë 0.1 meter. Po të ashtina i thjeshtojmë qëto meter me meter, dhe morim F barabart me 100 herë 0.1. I shumëzojmë dhe marrim rezultatin. Pra, forca është 10 N. Pra, dërimi ka vepruar me forcë prej 10 N. Ju faleminderit. Kjo është zgjidhja e kësaj detyre. Faleminderit.